shifte vajzën edhe që kishte arritë sukses, krenare për te, besoj të ishte krenare dhe baba jem, po të ishte kështu që, po më duke do shte redja si bledi që thëtë më falj, po jam i detyru me i kërku falje, Efit, Vladimirit, zonjes, më ka di, nëmës, Marinelës, dhe, është të shëmtu të aftem, ishte në kuadrë të lojës, ishte diska, ku dim, del, nerva, pak po e nga cmoj, po e baj mund një keq, po nështë da ishin fjallët e gabume, që në gjitha në momentin e gabum, e thash dhe ishe të dërru me që në rute shërë më nëhajt dhe me dërru gjitha ale kritikat e opinionistave, edhe në anë ajote, të rejtë që vretit njëra tjetra. Jam, dhe ditëm e shka, që jam shumë i lumëtën që në dy, në tre finalifte që i kam dosh finale, me që shfirët janë. Dhe jam shumë i lumëtën për këtë gjallë, që që shtetë edhe kristë. Okay. Okay. Po jo, ma jo, nuk është të thonë se si kam dosh tjeshtë në që ishin tre vende, te plus media, po mi më kam dosh një tjetër, ajo është aty, është quajtur dikur Luanesha. Aaaa, e ke për kë e ke, ma? Për Olten. Për Olten. Keni luajtë me tango të bukur për sa kohë, a? Unë mund të them këtu, nuk e di a keni thënë në studio, por unë do të them gjithmonë që një pjesë shumë e rëndësishme e rrugëtimit tim dhe e faktit që unë jam sot këtu, është Olta Gigjore. Oh, fjalë të bukura për ty, Olta, nga lui, në finale. Po, po. Po, po. Normal që nuk është këtu, por... Po në që mundë në arbër hajtari e në qindë ditë? Ja, fillon arbër, fillon arbër, i falco, nuk i besoj... Kotë do me bosi zemër madhë Luizi, po pra që pas ka Luizi gjithë e sheqer, sheqer një unit, sheqer tjetërit... Finales mund t'ishte i kuqë, që së zdi... E, pa tjetër... Qa pa tjetër? Momenti... I eliminimit parë. Sërëzisht e gjenë? Pak se heret mu? Pak si herët, ora, ka gallu 2 orë spektakl. Jo, nuk pare ishë një dhe orë. Publiku... Kush eliminohet? I pari që eliminohet. Se fina nisti i parë. Që lë përfundimisht. Kush mendonit që jergohet? Dua të lizoj komentet. Duke i shurdorë nga të shmini ma, por duke marrë me vetët e euro. Dea, Efi. Por lezoj komentet. Dea. Dea. Dea, Efi. Kristi, Dea. Dea, Dea. Dea, Kristi me ndojë që del, po gjithsesi. Dea! Largohet e para, sonte? Dea! Oh. Dea! Dea largohet e para sonte nga shtëpia e Big Brother. Duke qenë finalistja e parë që eliminohet. Suksese. Faleminderit. Ndërkohë që Dea vjen në studio, në shoqaste, unë do të rihap televotimin për tre finalistët e mbetur. Votoni, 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 ka shqip.
Iku Dea. Me mesazh emër